Mirëmbrëma të gjithëve nga emisioni online më i ndjekur në të gjithë planetin. Madje që ta dini ju si ju ndoshta nuk e dini se nuk i merrni vesh të informacione, se këto informacione janë të mrendshme, por neve na ftoi edhe vetë Saturday Night që është në Amerikë. Madje na ftoi edhe Zelik, madje na ftoi edhe ky. Si e ka ky? Po më thash që ka dalë tash ky i Rio. Ky më Jimmy Fallon. Çka ka ky? Është ky i Rio që e njohin njerëzit e kështu sa ka dalë tash, por nuk kishim qejf me promovu as Zelik as Saturday Night, pra ne nuk pranojmë për bashkëpunim. Se plus herë nuk kanë standardin që kemi ne vëlla. A kuptati Zelik tu na ftuan ne, Saturday Night tu na Jimmy Fallon tu na ftuan ne. Me atë skenografi që ka ai, me atë sken që ka ai. Shiftu kapi çik. Ropet with olsi me led. Jo varizgarën që ta dini. Por nuk desha ndaloj ke kjo. Unë desha ndaloj te një fenomen që e dim të gjithë dhe desha ndaloj tek disa gjëra që ne si shqiptar i kemi të gjithë. Mor edhe ato që kalojnë kufinin, prapë kanë këto gjëra. Dhe desha të them që nuk je shqiptar nëse nuk ke një derë ke shtëpia, një derë ke shtëpia që bën kështu. Sa herë që e hap. Nuk je shqiptar nëse sigurisht ti nuk man një prift ke shtëpia, por ke gjithmonë një karrike ku aty i le të gjitha, me xhinse, me xhaketë, me bluze, madje ka raste që ajo karrika të ngjasi rrobë vëlla, se ja ke vënë xhinset poshtë, bluzen sipër, kapelen sipër. Por nuk je shqiptar nëse nuk ke një qese në shtëpi me disa qese të tjera brenda, që këto qese që ke brenda i përdor sa herë që kena i udhtim jashtë, kur kena i gjë për me bo, edhe tak thu, ik shko shif ka ajo qesja sipër se e ke aty. Nuk je shqiptar nëse sa herë që të kruhet dora, nuk i thu tjerëve, aq pas kena për të morë lekëm duket se o të më kryet dora majt. Dhe mbi gjitha, nuk je shqiptar nëse sa herë që të kuqet veshi majt, nuk pyt plakën. Ora, kur s'kuqet veshi majt, apo më shalë, apo më lafdrojnë mu? Jo, po t'lafdrojnë. A, mirë që e kam rregull, sepse nga veshi varet çdo gjë. Nuk je shqiptar nëse nuk e bën dasmë kur ke dasëm, hudh 100.000 euro, 200.000 euro për fustonin, për arredimi, për gjitha, dhe ndërkohë nusja ka dhomët që në 2003-shin pa e rregullu. Por ne jemi shqiptar dhe ne të gjithë gjërat që ne bëjmë i adhurojmë të gjithë si shqiptar dhe i ruajmë si tradita edhe kur dalim jashtë vendit. Gjithsesi, ne ndërkohë do pregatitemi dhe ju do ndiqni siglën sepse ne do të bëhemi gati për të ftuarën e radhës. Sigla.